10 vjetor 1995. Mediat italiane raportojnë për 3 skafe të mbytura afër brigjeve të Leçes, të nisura në mbrëmjen e kësaj date nga qyteti i Vlorës. Në 2 skafet e para nuk pati asnjë të mbijetuar, dhe vetëm në skafin e tretë pati 21 persona që ja dolën në ban, nga 25 që mendohet se ishin brenda skafit. Thuhet se aty ishte edhe Brunilda. Shkrimet raportojnë se personat e shpëtuar u morën nga një tjetër skafi nisur nga brigjet e Leçes dhe disa të tjerë u morën me një helikopter. Ka qenë gjithmonë kontradiktor numri të mbijetuarve nga kontaktet me policinë e Brindisit dhe ato me dëshmitarët të ngjarjes. Nëse këta të fundit kanë komunikuar se numri të mbijetuarve ka qenë 21, nga ana tjetër e detit shifrat përmbysen, duke u pohuar se në fakt kanë qenë vetëm 5 persona të shpëtuar nga tragjedia e 1 dhjetorit. Të mbijetuarit pasi kanë shpëtuar, janë dërguar në policinë kufitare italiane në Pari dhe mëtej janë kthyer direkt për në Durrës. Brunilda Allën nuk ishte në grupin e këtyre njerëzve. Bashkë me 2 persona që mendohet se e shoqëruan, i fejuari i saj Ervin Prifti dhe miku i tij Altin Bendo. Shpresat e para nisen nga deklaratat e personave që shpëtuan nga ajo natë të mershme, që tregonin se Brunilda ka qenë në një skaf me ta, por vetëm me Altin Bendon, ndërkohë që i fejuari nuk përmendet. Disa gojdhana tregojnë se ai ka përfunduar në burg në Itali, për arsyen e trafikimit të qenieve njerëzore. Por çfarë mund të ketë ndodhur me Brunildën? Në vitin 1997, në fshatin mbrostar të Fierit, të rrihiqet një certifikat me emrin Alma Nevruz Alla, dhe po me këtë emër nxirret një pasaport në Saran. Me këto dokumenta ishte siguruar një sojorn në Bologna, por me një vulë falso. Në Shqipëri ka shumë vajza me emrin dhe mbiemrin Alma Alla, por ju ndryshon atësia. Emri Alma Nevruz Alla nuk figuron në asnjë prej regjistrave të gjendjes civile në gjithë Republikën e Shqipërisë. Kjo ndezi dritën një shile se ky veprim ishte kryer për Brunilda Allën. Në lëvizje janë vënë të gjitha strukturat e shtetit shqiptar, por deri tani nuk ka patur asnjë përgjigje nga shteti fqinj. Gazetarja Elvira Dones, me porosinë e televizionit zviserian TS1 në vitin 2003, realizon një dokumentar të titulluar Duke kërkuar Brunildën. Questa ragazza di origine russa è sicura di riconoscere il volto di Brunilda, ma aggiunge che Brunilda non è una prostituta di giorno, lavora di notte, più in là, nella zona di Castelletto Ticino. Në brendësi ka dëshmi të marrë nga femra shqiptare, por edhe të kombësive të tjera që shfrytëzoheshin rrugëve të qyteteve të ndryshme në Itali, si në Rom, Milano, Perugia, Brescia, Novara. Për disa prej tyre, Brunilda nuk ishte parë ndonjëherë, por kishte edhe shumë nga ato femra që tregonin se fytyra e saj ishte shumë e njohur, por ajo nuk ndodhej as në Rom e as në Milano, por zakonisht në qytetet në kufi me Zvicrën dhe Austrinë. Kjo vajzë njihej si Sonja dhe jo Brunilda, ashtu si çdo femër që punon në rrugë nuk njihet me emrin e saj të vërtet. Non sono sicura se è lei, però è una faccia conosciuta. Dici di averla vista? Penso di sì. Si chiama Bruna. L'ho vista nella strada che si va da Novara per Arona, su un altro nome, Sonia. Sonia, col nome Sonia, dice. Sonia. Come l'ho vista io, era con i capelli neri, ricci, un po' più corti. Non lo so, io penso che lei. Në Itali ekziston një grup vullnetar për femrat e trafikuara, tek organizatës ndërkombëtare të emigrantëve, IOM. Qëllimi i këtij grupi është kujdesi dhe ndihma ndaj femrave të trafikuara dhe sipas kësaj shoqate, Brunilda është kontingjenti policisë. Kërkimet e kryera nga njerëz të humbur
kanë shkuar në të njëjtin përfundim. Një konfirmim zyrtar nga Roma ka treguar se Brunilda Alla prej vitit 2006 është kontingenti policisë nën statusin e dëshmitares së mbrojtur nga policia italiane, ku kërkohet të zbulohet një rrjet shumë i gjerë trafikantësh, i shtrirë në disa qytete në veri të Italisë. Jo më shumë se një vit më parë, emri Brunilda Alla e datëlindjes 13 prill 1997 figuron në një provincë të Maceratës, në Porto Recanati. Nga ky moment, emri i saj nuk figuron më si dëshmitare e mbrojtur nga policia. A është ky një lajm i mirë se Brunilda ka shpëtuar nga i rrjet në të cilin shfrytëzohej dhe tashmë gjendet e lirë në Itali? Nëse po, pse nuk kthehet ajo në Shqipëri? A mund t'i kërkojmë arsyet e mos kthimit të saj nga mungesa e forcës për të marrë këtë hap si pasojë e kohës së gjatë që ka kaluar dhe frika përballë një paragjykimi që mund ta pres? Apo ajo vazhdon të mos jetë ende e lirë, por e kontrolluar siç mund të ketë qenë deri tani?